Në Kosovë njohës të ekonomisë thonë se vonesat në formimin e qeverisë do të kenë pasoja edhe në ekonominë e vendit, sidomos tek investimet e huaja. Nga Prishtina njofton korrespondenti ynë atje Leonat Shehu. Kanë kaluar më shumë se 2 muaj që nga mbajtja e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në Kosovë dhe krijimi i institucioneve të reja kanë ngjecur në vend. Zhvillimit të deri tashme kanë bërë shumë sfidues këtë proces dhe për ekspertët çështjeve ekonomike, vonesat në formimin e institucioneve do të kenë pasoja edhe për ekonominë e vendit. Drejtori ekzekutiv i Odës Ekonomike Amerikane në Kosovë, Arjan Zeka, thot se mos qëndrueshmëria politike pengon investimet e huaja, aq të rëndësishme për vendin. Ai përmend si për shembull mos zbatimin e ligjit për investime strategjike. Ne si UD amerikane e kemi potencuar se pavarësisht se ky ligj është përshëndetur nga të gjithë për shkak se ka mundësuar një komunikim më fleksibël ndërmjet investitorëve dhe qeverisë, është pikërisht mungesa e institucioneve legjitime ajo që pamundson investitorët që të flasin me dikën në anën tjetër të tavolinës, siç e përfaqësojnë institucionet publike dhe rrjedhimisht jemi tashmë në një situatë, besoj 3 muaj nëse marrim parasysh edhe periudhën para zgjedhjeve, pra nga data e shpalljes zgjedhjeve, edhe një farë, si them, një farë parafushate elektorale e cila pat dominuar edhe para kohës së shpalljes së zgjedhjeve, prej kur është tani nuk kemi pas një interesim të investitorëve të caktuar që të vinë edhe të investojnë në Kosovë. Kryetari i Odës Ekonomike të Kosovës, Savet Gërgjaliu, thotë se bizneset në vend vazhdojnë të përballen me sfida të shumta në mjedisin e të bërit biznes dhe se vazhdimi i situatës së tanishme do të përkeqësohet edhe më shumë. Ai u bën thirrje partive politike për tejkalimin e situatës, me që sipas tij pasoja do të jenë shumë të mëdha. Definitivisht është një ngërç ekonomik nga i cili rrëkëpsuar sektori privat, nga i cili është vërtet duke dështuar reputacionin e Kosovës dhe nga vetë fakti që nuk kemi rishikim të buxhetit, nga vetë fakti që po cenohet partneriteti me institucionet më kredibile ndërkombëtare, çfarë është Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar, partner nga Evropa, e dëshmon më së miri se çfarë janë pasojat. Njohësit e çështjeve ekonomike të rrjeqin vërejtjen tek humbja fondeve nga organizatat financiare ndërkombëtare si pasojë mungesës së qeverisë për të negociuar marrëveshjet. Vetë fakti që deri tani kemi humbur afër 100 milion euro nga ky partneritet është dëm më i madh që duhet të jetë shumë vështirë të riparohet në të ardhmen. Dhe ajo që është më shqetësuese është fakti që kemi pas parashikime dhe projekcione të ndryshme për të implementuar dhe gjitha këto kanë met peng, do thotë, i mos krim të institucioneve. Mungesa të drejtës ose një farë funksionimi më i kufizuar edhe në aspektin e negociimit me institucione ndërkombëtare financiare, përfshirë këtu edhe rastin e fundit me Fondin Monetar Ndërkombëtar, ku pamundësia për të negociuar një marrëveshje të re me Fondin Monetar Ndërkombëtar bëri që vendi të humbë një miliona euro, të cilat nëse marrim parasysh madhësinë e buxhetit ton, atëherë janë flasim për një shumë të konsiderueshme, edhe sërish duke ditur sa i vogël është buxheti ynë shtetëror dhe sa të madh këta janë burimet për mbledhjen e tyre nga ana institucioneve të vendit, atëherë një shumë me tillë natyrisht do të lë pa, si të them, pa implementuar njësër projekte, shofshën ato projekte infrastrukturore ose projekte tjera të shpenzimeve kapitale për vitin 2017. Njohës të çështjeve ekonomike thonë se vonesat mund të sjellin më së shumti paqartësi për të armën ekonomike, ndërsa bëjnë thirrje që qeveria jashtme të ndalojë rënien e mbetutjeshme ekonomike dhe të fillojë reformat për të armën. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.